E ka sjellë bishkije për dhurata për vit t'ri. Alo, për Krishtlindje, ngrije thesin, ngrije! Oj, s'ka, oj, debil. Rikthehemi pas disa muajsh për të parë situatën, sepse na thanë që bishkia po rihedh prap. E kapëm fugonin që parë. Mirë po, ne menduam se do kishte te fusha që lamë herën e kaluar pa 3 muajsh, të cilën e denoncum. Këto pasa gjeti u gardh tjetër, po më poshtë. Shiko, shiko sa larg. Ku erdhëm? Urdhro, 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 urdhro si djegin. Ajde kolltuku, bashkia, qivirria, këtu bashim mbledhjet me Peço Jabanxhi, me Belin, me gjithë, ja kanë heq, se kanë frikë se spionojnë njëri tjetrin tani. Urdhroj, çika, kapi çik materialet, gjithë kancerogjene atje. Kapi çik atje. Një dy. Shiko se janë djegur këtu. Urdhro, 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 urdhro. Opa bashkia, urdhro si digjni. Oj nane. Këta janë kafshë. Ore, e kupton ti ça bëhet ku i hedhin? Shiko e çike. Ore, këta, ore, ça mund t'i thush kësaj të? Ça mi di? Ore, shiko ça hedhin. Ore, shiko njëherë. Ore, shiko njëherë, shiko njëherë, shiko njëherë, ore, ça bëhet? Oh, oh, paska derë bashkia këtu e pasa harka, tapete, dreqit, goma, kush e di që ka, bë, bë, paska dhe ja dyshe, kush e di që ka ba këtu la, çar, pu, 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 bre këtu të la me det, shiko, ua, shiko atje më tanër, Shiko, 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 alo bashkia, dale, ne do të thesin e më, ore, mos është thesi i kështu për vit t'ri. E morët vesh ça, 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 ça jeni? Jo, kot me të pyet, me e tregu shqiptarëve, shiko, shiko, shiko. Hajde, Rilipi, hajde, thaj, oh, oh, oh. Ja, fusha re plerave. Medin, pu, pu, shiko këtu, ore. Shiko në më tanër. Ai fugoni që vinte që para, shiko, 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 shiko. Ore kasaphane, shiko. Ku kanë arritur deri këtu, ik, ik edhe le, ik edhe mullar. Shiko një çik plera do, se hajde këtu, ore, hajde, hajde, hajde këtu. Ore, po 2026, po shturpër. O qeveri, o, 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 kryeministër, o të marrë dhërmiun. Hajde lau herë këtu mes plerave në Lushnjë, se vdiqe ma, ore na myt atë. Ore keni din e iman apo s'keni? Shiko? Kjo është situata, kjo është, kjo është me, ore këtu është, duke di, domethënë, ça mund, ça, ça, ha, ja vini fjalën, ha, vini kështu, na. E tregojmë ca gjëra tjera. Oh, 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 si qeka këtu ore në anë zezë. Shë, shë, shë. Kolltuk prap para kol, gom, uturak, bide, qenef, hale këtu, zot na ruj. Shiko atje, më ta, i kam bërë gati, gati, si, si që ka atë ai, si që shkarkon, duket ta që janë gjithë me kështu me, me, me kthesë, ja. Si që ka shkarkur që pare, gërdap gëtë dyp aty. Se kapëm shpanë. Shë. Shë, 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 shë. Nuk ka mundësi, nuk ka mundësi. Shiko atje divan, hajde kush ka ngel pa divan, jastek, dyshek, ky. O, va me det tu, shiko, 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 shiko. Shiko, shiko. Lëre, lëre këta Amazona këtu, ore. Amazona këtu, që pyet të kanalet, ore, ti më tanë, Amazon. Po të gjitha këto, shiko, këto ikin gjithë në barkun e lushnjarëve, edhe shqiptarëve, se kalon, çlirojnë, digjen, bllum, ça të them.